Horoskopi ditor, data 9 prill 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube në Publial për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale. Dashi, është koha për të strukturuar buxhetin tuaj. Nëse ju kanë borxhe të tjera, merrni në telefon me ato para dhe paguani faturat tuaja që keni shumë të rëndësishme për të bërë këtë muaj. Shumë e rëndësishme për të patur një kohë të lehtëshme për veten tuaj. Demi, ndryshimi i qasjeve është kritik për suksesin tuaj, në vend që të keni argumente praktike, apeloni tek emocionet e njerëzve. Ndoshta do t'ju duket e pakëndshme, por duhet bërë si rast. Binjakët, një frikë e vjetër që keni patur dikur do të nxjerrë përsëri kokën e saj të shëmtuar, një pjesë e pandërgjeshmes. Mund të jetë një burim ankthi, ndonjëherë ndonjë parfum, frazë ose tingull mund të jetë një efekt në sistemin limbik, në të cilin ju mund të zhvilloni dhe kujtesa. Gafordia, rikthimi përsëri në një grup mbështetës e suportues do të jetë i dobishëm për ju, edhe pse keni bërë një hap shumë të rëndësishëm duke pranuar problemet që keni, keni akoma shumë për të bërë. Do të bëni akoma dhe më shumë se ç'flisni dhe kjo do të jetë shumë e rëndësishme për rritjen tuaj progresive profesionale. Luani, është koha të drejtoni një mosmarrveshje që keni qenë me një shqetësim shumë të madh për veten tuaj edhe për raportin e punës. Kohët e fundit keni marrë një vendim që ju ka mërzitur ndoshta ju dhe rrethin tuaj shoqëror në lidhje me një largim nga puna. Virgjëresha, duhet të të kurni disa plane ambicioze, do të zhgënjeni pak pasi do ju duhet që të bëni ndryshime skenari, mos u dëshpëroni, do të keni më shumë mundësi të reja për të udhëtuar, studiuar, apo dhe shkruar. Paguani faturat, pastroni shtëpinë dhe rregulloni dosjet tuaja që janë shumë të rëndësishme. Peshorja, duhet të ndaloni se jetuari në të kaluarën dhe retrospektivën tuaj. Keni mundësi për të ecur përpara në një terren të ri, edhe pse ky territor do të jetë pak i frikshëm për ju, ju do të mësoheni. Kërkoni ndihmën e personave që ju duan, sepse kështu nuk është turp të pyesësh edhe as të kërkosh ndihmë. Pa u mburkoh vjoj me akrepin, duhet të ndaloni se jetuari për të kaluarën, keni mundësi për të ecur përpara në një terren të ri dhe ky do të jetë një terren shumë i pritur, më shumë se normalisht. Mos e lejoni veten të pushtojnë nga një demon dhe mund të ketë shumë vështirësi për t'u larguar. Shigjetari, të gëzojni gjërave fine në jetë është diçka shumë rëndësishme dhe e këllshme, zakonisht për ju nuk ka shumë rëndësi statusi dhe parat, kap një mundësim për që juar një ushim të mirë, apo dhe një banjo romantika. Briciapi, jeni shumë të gatshëm për të nështruar vetes tuaj një periudhë intensive dritje spirituale e shpirtërore, shqetësimet materiale do të mbasin ndikimin e tyre për ju dhe aktivitetet të tila shpirtërore si lutja do të lehtësojnë ankthin. Kini më shumë reflektime vetën. Ujori, ju e haroni shpejt kur dikush debaton me ju, por nëse një rival përpiqet ju lëndoj, atëherë ju do vishni dorezat tuaja. Të fitoni ndaj dikujt që ka karakterin e dobët, prej optimisti, ngatron atë ndaj një naivi dhe do ju japi satisfaksion shumë të madh. Peshit, për ju të dashur peshë parashikosi do ju kërkohet që të ndërmeni një projekt shumë kreativ, mbështetja e suportit një grupi do të japi shtyrjen e duhur ndaj egos tuaj, ndonjëherë jeni të friksuar nga njerëzit si për shembull artistët, të cilët nuk e kanë lehtësinë e duhur për të mos marrë vendime si ju. Jeni të bekuar me një imagjinatë mrekullueshme dhe megjithatë do të futeni në botën e bukurisë të kategorisë estetike që ju dëshironi.